Yapım da takut edeyim ben. Ha, pastanın film çıkardı. Ha, çafa. Ne film çıkardı? Se sadece bir şaşı var, dörgülüyorum dedim. Ne film çıkardı böyle? Da tırgı ise çar film, çar kategoriye. Pëlqen ky mistikizëm. Ata shkenc apo aksion apo kështu. Aksion ti shkon. Dy gjëra keni bashkë. Atë kur ti them edhe aksion filmi. Harroj. Serialin, serialin. Serialin po e po me Elkianën. Po s'e di. Po s'e di. Mirë. Do t'ja si zogu gjitha to? Jo, i ka marrë për shëqnin. Aman mi, ka marrë për gjithë, mi thosë. Ka marrë për shëqnin. Mirë, aga me mirë. Këndër. Ora, sa të kam ndryshim në kamerë në... Sa të që patën në kalë, dhe heqë për hudin e... Në këtë që është dhe nga mëllën. A të që e ta një të mëllën? Të një sesë të vetë. Më është në bjerë këmë, da? Në ndosha do të ri me u, në uj, aty ke shoqet. Po, jo, do. A të do për që e të shoqet e pas taj vendosim atë vinë gjitha shoqet bashkë të uj. E ku t'ishtë ideja pati? Vete, unë t'atë marim pullë, mora i pullë, në kapi dorën një të marumë. Pasaj t'a valjeri marim dy pullë, pasaj t'a marim patë. Më dhe këshu shkoj, dhe nësëm për patë. Mërë patë. Dhe mërë patë. Po sa si janë njërzit. Sa si janë njërzit. Së ka përqy? Unë këtë kam dash të bëjë që ditë në dytë. Po, thash, po ma marim, që të po më këthejnë gjithë kundër dhe shfadet, dhe adhe ti durësh. Po jo, mirë që e shodhë, këse dhe të përgjë shqepin tjerë. Po, po. Në gjithë brezë. Në gjithë shpirë. Po. Që më duke të bëgjë? Këmë për patër. Se të përgjë? Jo. Ashtu. Qilipita. Pita dhe tua janë ende në formë. Ne boham qilipita. Ti do pish kafe, apo... Kushtë do ma qenë kapuqinë? Unë nuk dush, përjet, e së ka problem. Ka qumës? Ka qumës? Unë duke djeli. A ka qumës? Apo do ka djeli? Do kapuqinë? E... Kushe i Valeri? Leje me s'keme Valeri. Iku të qoj, iku me që patën. Jo, po për qumëshu, ta kishën për qumëshën. Ja, erë. Sa i erë zimë, në dhe i latu. A i qumëshën bë? Këso ta? Shikota shi që vjetë. Qumëshi? Si bëmë? Pëtë shumë, shumë. Dhe me një pjesë. A të revloje? O, në marë. Gjithë janë. Êshtë të buqqës, po bëjë pak presion me të. Nuk kesh ke dera. Që parë, dhe ka shumë nevoj për të. Po ti ku e ti që kësha bërë një buqqirë në ndjerë? Po, jo kam qënë zhuar. Po, po, thash më si bezdis. Se jam edhe i mirë për vështë të keqë. Ja, pa të nësëm dhe në diskutimu, që unë të di vetëm për të mirë, për nuk të di për të keqë, nuk e di për të del kod i keqë. Jo, ashtë me del për të këtyrë erë që... Po, ka unë dejtë të ishë, më fëmë përgjësi. Dhe vërtet që unë e njëmë që të vokër në Valerin, dhe njëmë për ndryshë e komplet. Dhe unë se në baja mund që Valerin e pas kam dimuar, nuk u ka ardhur në Tiranë, po të putë. Kam që ti më këndimua vamin tënë, ta ku ka marrë këtë duqani,
Shishë. Kënë marja një peqë në telefon, dhe për si për të fashion week që bërë. Pasu se mbaja më në fungë, kërë kam shku të gjëroj një reklam, reklamën e parë ti me një, ka qenë një këshu me mjekësi. Nga kanë që ke mjekësia me gjëru, dhe të kërë grupi studentëve që këshë marrë për figurant, nga pas ka shqenë dhe valjejë. Nga pas kërë kishë. Po. Edhe, e pa i në mbanë mund neve, sepse po, gjeron, ka qenë në fillimet e veta dhe i ka një super memoria. Po, në gjëron. Unë mbaj mund për shkoja në Malcik Madhe, atje ku. Po, shkoja në gjdo vit që bënim, festonin këto krishtlindjet. Po. Dhe bënim, festonin shumë të madhe krishtlindjet dhe vitin eri. Dhe festonin këtë qaj, vërën si dasë më të mëda. Edhe mbaj mund shumë të vokur ku prezenton të. Dhe realisht e di për qënë shumë pozitiv. Edhe po pozitiv është pa se di pëse në shketë. Po e pra kotë, rëshket një e kotë dhe unë gira duke thënë që... Mos rëshkit. Mos rëshkit, ja. Së të gjohë njëri mua, po. Gila. Mjaft? Jo, jo, më gëtë mundje mjaft, stop. Shikon s'ka vëmë brojtës. Kjo është e së rrume që? Po. Përra këtu. Kush ka mbrojtës të me vete? Ka një mbrojtës të me vete? Kam mbrojtës. A, jo. A, kime shumë ka më dhe? Ja, ku e ke po e ke? Kush? Ja, po e ke? A, kjo. Pak fare se. Jo, pak futja. Se, uja, është kjo kreni make-up që përse... Po, kjo shumë i hapo, nuk kuptohet. Jo, ma dhe bëjtë e bërë dhe si ti e bërdoshe fare, unë jam që ku gru. U, si e bërdoshe e bërë. Kja, tu të unë që se s'ke. Jemi kam, janë ti kjo kushtit të drega dhoma për tosha. Ajë ta që shikojnë gjurë në trupi kush është me zesti, apo? Ku e mërë të këta? Albe. Që e rëzën në të alurë? Jo, jo, s'ma kam kisha me vete. Se dhe krimi që më qëlluj mua të alurë, po? Që ishte me së përro, kishte pak teksturë. Po, pak të njërë. Se avura Renisit edhe Dionisit. Po, po, ku kanë që kështë lezet që me pak, njërë. Ka qenë një BB cream, se dje e manë me nëse... është akoma me së përfë 50 e ka shishën kështu si të gjatë rumbullakë. Nga kush? E asë i është jam e me në emren, po ka një tekstur si, velvet. E disa i njërë ka qenë, po pas taj, mas një farë kohë që po e përdorja, ma i mërë se shumë në kurë. Këta në cilësore janë të mira. E ti ti ajo goca. Po pra po. Ajo goca jote që po pra po. Ke pas bërë atë. Edhe këto nga lurë të tjerat. Për mua. Në një qëtë marë mua. Në bas djegjes. Unë s'ta kam prej për zonë. Mere, kam një këtu, po do ma këtesh pak. Prapë. Unë kisha bëshjallin ti me. Ma se kemi në i gjepë. Ta shi, ku tel kjo tymi që ju e bani? Kusht tymi? A, po. Ska, në bëndë. Pa jo djegja që është figarja që i gjepë. Së është djegje, është ndem, është ndet. është ndemi, jo djegje. Shive pak. Ja, të marrë këta. Këtu brënda, këtu është jashtë duhane. Dhe ka një... kjo fleta metalit është ajo që bën ngrohjen. Sepse brënda kjo ka këtë rezistencën dhe teme. Dhe ajo e thithë dhe bën ngrohjen e duhane. Dhe mbetet po cigari aj sa qështë? Po. Kjo është një e pirë dhe këshu ngellet. Nuk ka hi, nuk ka hi. Nuk ka hi, sepse nuk digjet, ngrohet. Një, kjo ka 16 Thithje. Ato si më të vjetra ka pas një 12 rrugë. Se me men. Ato kanë pas vetëm ato të pastrimit. Po, ato, po, po. Qarë ditë e sotë, mësa e bukur. Shumë e bukur është. Kjo më gjezë këto më gjezë e s'kam për t'ja ruar kur. Se pas taj, okej, okay, prap që cish, imagino se ne s'kemi shkuar andej nga Tirana. Qa zhurme, ba, makina, se si, të... E marrë për mirë qënë, sigur është gjithë andej këshu. Pa, pa. Se si da të përjetojmë në këthimi. Unë duke që kjo është normalja ime, po ndërko... Jo. A ti do jetë ka... Absolutisht për shatë, ke për të shikosh. Bori, grafi, telefon... E, ce, ce, mere këtë, po, hajte mere këtë, hiqe këtë, të. Zhurma. Filon më gjesë në stresin ku do lesh makinën.
ku të e parkosh. E, unë se kam të problem, unë lëvizim motor. Në, ka po. Kemi motor kështu të vogël 125, se të madhin e nxjerr vetëm kështu po rrugë gjata. A të rëngon? Edhe çdo gjë më. Jo, unë përpiqem të bëj gjërat në këmbë, po kur rastis. Ala unë këmbë sa. Që do të marrësh makinën, është. Për shkakun kam një kopertin, e kam shumë vështirë edhe me taksi edhe me gjënat ti marr veshjet në blok, në. Ti e ke keq apo se ti e ke me transport veshjet, edhe që do të rrim drejt. Me një smart, ku ta lë? Sa edhe ne. Veshën me vetë për shkakun. Varet sa do duan. Sa do duhet kopertina, mund të jetë 6-6, 7-6, 6 dyqane. Unë kam marrë motor, kam marrë shumë si pako për unboxing, i kam marrë motor, vetëm mos shpesh më kim. Unë kur dal me vë kontent me Sarën, llogaritë që jemi dy veta. Trafiku jam unë. Sikur nga dy veshje minimume. Kosovar me këtë jashtë me. U të merresh gjithandaj se mos vetëm aty. Dhe problemi është ku do ndrohesh. Pa. Se duket kështu e thjesht, ne futemi në për lokale, në për parkime, makinash. Mundojmë të jenë rreth e qarë. S'kemi ku më ndru. Zonës që unë do marë. Për shumë, janë tre dyqane në blok, do mundojmë të gjithë gjithë në blok. Po kështu ju punoni me fotograf personal, apo ju gjironi vetë i bëni vetë? Jo, ne gjironi vetë unë dhe Sara, me telefon. Ja bëjmë njëra tjetrës dhe kur duam bëjmë diçka më profesionale, kemi dy cuna që marrim zakonisht. Ne, shumë mirë. Që i paguaj. Ose një njëri ishë për që mërësh për këta. U vdes për kështë foto, për nuk kam për shumë për. Kurse është Sara për shumë që është në Kosovë? Dhe këta më hajtë më mërë për... Kam në shoshet, që më dimajnë. Na një orë, një orë gjysë. Ose fundi i Giro, sot... Bravo. Sot zjedhë dheshët. Se është gjë tjetër të qëndra trektare, vërdal, se e rehat, marro punët aty, për pja i kënë blokë.